shqiptar është nëntori i dytë i Shqipërisë. Qofti bekuar për jetë. Dita e flamurit është dita më e shënuar në historinë e kombit tonë. Duke kremtuar këtë ditë, i pari kujtim që na bie në mend është se një popull ka shpëtuar prej kurthit të robërisë dhe nisi të shijojë jetën e lirë duke u përfaqësuar për shenjës kombëtare flamurit. Shenja e kombit tonë. Flamuri kuqezi me Shqiponjën dy krenare. Me samburje, madhështi, nderim dhe gas, e shikon çdo sy advetari. Vetëm një tradhtar, një shpirtlik, e vështron me cmir, me urrejtje, me frikë. Te flamuri nuk shohi vetëm bukurinë e kohës dhe të ngjyrës, po edhe bukurinë e një dheu, të një kombi, me tërë cilësitë, parimet, ndjenjat dhe historinë e një populli që ka jetuar për një jetë madhështore, për qëllime të larta, të shtrenjta, të lira. Flamuri ynë tregon qëndrimin e mëhershëm, të patundur dhe burëror të atyre ushtarëve fisnik. Flamuri ynë tregon jetën e atyre trimave të kombit që luftuan për të mbrojtur atë vend. Nën këtë flamur, Skënderbeu mundi të dalë fitimtar në luftrat të panumërta kundër mizorive të Anadollit. Në këtë flamur, trimat e Gegërisë dhe të Toskërisë mundet të mbajnë të panjolluar për armiqve nderin e tyre. Në këtë flamur, kemi dhënë besën të rojmë ne, bijtë e Shqipënjës. Tek i flamur i hapur, që përfarinë e edhë, shikojmë shkronja të ardha Shqipërinë e re dhe të lirë. Shikojmë jetën e sa ardhve së këtij kombi, që është dërgjur për kaq kohë në furt i mbuluar me plafin e robërisë, po që kur nuk ka qenë i mundur për vdekje. Flamuri ynë është shenja e trimërisë dhe e lirisë. Por trimëri ka kaptuar male, ka kapërcyer lumenj, ka shëtitur pyje, ka vërtetitur mbi dete dhe ka valuar mbi fusha. Por liri ka bërë terror të madh betejë të përgjithshme. Por liri
tani të tje, ky dhe vetëm ky flamur do të përfëribi kulmet e shtëpive, do të shëndrimbi majat e çukave, do të valojmë sheshet e lëndinat. Vetëm në këtë flamur mund të prehen në qetësi eshtrat e atyre dëshmorëve që bën terrorinën më të madhe, duke luftuar dhe vdekur me nder e lavdi. Vetëm në këtë flamur mund të rrojmë ne bijtë e Shqiponjës, nipërit dhe stërnipërit në liri e faltarsi në vete dhe në paqe e miqësi me fqinjat. Po sa do i mirë, sa do i bukur dhe i këndshëm të jetë ky flamur, bukuria ti prishet, vishket, venitet. Po të mos jemi edhe ne si flamuri, le ta dim që ne bëjmë flamurin, e jo flamuri neve. Po të jemi ne trima, besnik të drejtë, të lirë, të ndershëm, ashtu do të jetë edhe flamuri, shenja e një populli trim, besnik të drejtë, të lirë, të ndershëm. Po të jemi në robër dhe tradhtar, ashtu do të jetë edhe flamuri, shenja e robërve dhe tradhtarve. Rob flamuri, rob populli shqiptar, rob Shqipëria, zotje dhe kot. Ri ullur atë dhe u plak, la me lot e la me gjak, mira vjet histori, më shumë ropë se në liri. Vetëm qan e rënkon, trojet e veta kërkon, buza vetëm i busqesh, kurse bit me armët ngjesh. Nga çdo amvje zëj burit, mu në ditën e flamurit, nga çdo amvje zëj trimit, në këtë ditë të bashkimit. Jam Kosova e trimris, lulja bukur e Shqipëris, më qoj sa shpirt biluri, më tha të thërret flamuri. I liridës jam i liri dhe i lirë tua me mbet, por çfarë do gjevahir, Shqipërin se jap për jetë. Jam malsia, edhe mua më thëret liria. Jam malsia dhe Gjon Lulit, jam Shqiponja në balë të flamurit. Tu gjatë jeta në Shqipëri, unë jam vlera të këtivi. Shqipëri të qofsha fal, të kam nën e më ke vajz. Jam Presheva, në nëmoj, s'mut ma të duroj. Jam flamuri kuqezi, s'ri do të më në robri.